Përshëndetje gjithëve. Mirë se erdhët në Enigmat e Hipokratit. Siç e thamë edhe në emisionin e kaluar, ne sot do të ndjekim ditën e profesorit e Ramadanit. Pikërisht, për të vënë në zbatim të gjitha ato teza apo atë mënyrë jetese që sipas Zotit Ramadani do t'na bëjë të gjithëve të shpëtojmë nga sëmundjet kronike, nga sëmundjet kardiovaskulare, nga ato metabolike, diabeti e shumë të tjera si këto. Duket kur e dëgjon sikur është shumë e thjeshtë, por sa e thjeshtë apo e vështirë është të ndjekësh këtë regjim apo stil jetese. Këto do t'na shpjegojë vetë Zoti Ramadani dhe ne do të kemi mundësi të mësojmë në mënyrë konkrete dhe të detajuar se si duhet jetë dita jonë, gjithmonë nëse do të arrim të bëjmë ato që Zoti Ramadani bën dhe që është qëllimi i tij jetë. Ja ku jemi. Për ty, Nina, ky është dedikimi i kësaj shtëpie, dedikim dashurie. Ndërkohë, dera që nga e hapur. Mirëmëngjes! Mirëmëngjes! Është mëngjes. Mirë se vini. Do ta nisim që nga fillimi ditën me profesor Etemi. Mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se gjej. Faleminderit për vizitën. Dera e hapur. Nuk e mbyllni derën? Po, mvarët për kënd. Në thuhet që trokit edhe hape dera. Kur kena mision në jetë për kontribua, jo për veti dhe familje, po dhe për tjertë, atër dyrt hapen. Vetëm dashuria i hapë nuk ka nevoj me trokit, nuk por është e hapë. Nuk ka dyrtë mbyllura. Po, dhe dashuria vjen nga ajo që dojnë me kontribu, që sigurisht o zemra, burimi o zemra. E keni nisur ditën herët, si që nisni zakonisht. Ani ne nuk kemi mbritur aq herët, po a mund fillojmë me një herë të shohim pak rutinën tuaj të mëngjesit, ku do të na çosh? Ke ngrën mëngjes? Jo. Atëra. Jo, nuk kum gërë. Shohim tryezën e mëngjesit. Ha, po shkojmë me mëngjes me fillim. Shkojmë në mëngjes. Okej, okay, po unë nuk filloj në mëngjesin. Me mëngjes unë filloj me ritualet e mia që janë. Okej. Okay. Meditimi. Aha. Me njerë. Teknika e frymarrjes. Aha. Që thuhet, ose thuhet, po dije shkencërisht se sot 70% e njerëzve marrin frym gabimisht. Fëmijët ma shumë, gratë, pastaj burra, du me thotë, por mesatarja është 70% të frymarrës gabimisht. Edhe do flasëm më për... Do me pastaj... do mësojmë si të marrim frymë po, së pari. Po, si të marrim frymë, si të meditojmë që është... Si të meditojmë? Si të meditojmë. Në pikat shkurta, pastaj tani kumë inkuadru, me thotë drejtën, terapinë e drites, edhe ato e bëj për ditë tani, për të rritë melatonin, po këto do të sqaroj edhe vronë folëm pak për melatoninën, kurse pastaj bëj ushtrime fizike, kombinim nga njëherë në barkë pa ngrërë, edhe pastaj vjen mëngjesi. Pa ngrërë mëngjes, në me thënë do të gjithë ky po, cikë lë është... që le ti marri me radhë. Po, me radhë. Rituali zgjohëm, masi kom fjetë... edhe provoj me flajtë se gjumi është në stilin tim ose komponenta kryesore për jetëgjatësi, edhe provoj me flajtë sa ma mirë, që koha tani ka pytje shkencora 7 ora 8 orë, tani ato që ka diju në 8 orë gjumë. 8 orë. Mbani shnime. 8 orë gjumë. Dhe si flaj mirë është në varët si e kena fillu ditën me mëngjes. Nëse kena fillu me terapinë e drites, kena marrë melatonin, në mëngjes kena kriju në nivelin e mitokondria. Nëse shkojmë dhe mbyllëm dritarët dhe aktivizohet melatonina si hormon gjumi, ta themi, nga truri, jo nga mitokondria, nga terri. Unë këmë fillu me marrë dhe sa suplemente për gjumë, se është faktori dominant për me ru shëndetje o gjumi. Tani, janë shumë detaje bashkë dhe po, ne do mundohemi t'i mësojmë sot të gjitha tyre që në ndjekin, të gjitha këto sekrete të jetuarit shëndetshëm dhe të rriturit të jetë gjatësisë, ti mbajmë së mundjet sa më largë. I marri me radhë? Jo, unë... Filloj me teknikat e frymarrjes në fillim? Po, mund të meditation frymarrje si kombinim, po. Okej, e vendosim.
Fillojmë fillimisht me teknikat e frymarrjes, shumë të rëndësishme sa po zgjohemi. Po, frymarrja, ato që thash atje në poshtë, kur erdhet, 70% e njerëzimit marrin frymë gabimisht. Frymarrja mund definohet, nuk ka shëndet me frymarrje të gabushme, ose anasjelltës. Nëse dojmë me rrugë shëndetin, frymon me frymarrja. Frymarrja në mënyrë metaforike është lidhja mes shpirtit dhe trupit, mendjes, në me thonë kjo urë, është integruese e sistemit për të rrugë shëndetin. Tani, për frymarrje mund flasum një emision të tërë, por shkurt, frymarrja ndikon çdo proces të fiziologjik të trupit tonë. Aq më shumë që është pak absurde, frymarrja ndikon në densitetin e kockave tona. Domethënë, aq thellë shkon në nivelin subatomik, ne ndrojmë edhe strukturën, densitetin e frymarrës. Prandaj, për mos më zgjatë, se do flasum edhe për çështje tjera, frymarrja për nëse thëjmë gabimisht, pyetja është si merret frymë. Është bën një studim o bërë një studim 400 teknika të frymarrjes në yoga, njerëz që janë krejt gabimisht. Tani, frymarrja, ato që na ka dhënë Zoti organin kryesor, që ne pak e përdorum për frymarrje, nuk është goja, por huna. Hunda. Hunda. Hunda është organi kryesor për frymarrje, me hunë marrëm shije, me hunë jo me gojë, edhe që mund të gjuha, por tani fokusojmë të frymarrja. Frymarrja, studimet e reja tregojnë se këtu, nëse marrëm frymë me hund, atër këtu hapet një organ që bën filtrimin e ajrit, e bën lakshtin e ajrit dhe aktivizon këta receptor të krijojnë azot, oksigen azoti. Oksigeni azotit bën përveç tjerash, bën zgjerimin e enëve të gjakut. Ju keni dëgju medikamente që duhet marrën për stimulimin e mashkuj e tjerë. Nuk ka nevojë, është këtu është kriju, por nëse kjo çakër ose kjo qendër është e mbyllur, atëherë nuk e shfrytëzojmë këtë organ që është shumë e rëndësishme. Vetëm oksidi i azotit nëse aktivizohet është antioksidanti më i madh për sistemin kardiovaskular, për sistemin nervor, për sistemin imunitar. Do me thamë, me anë të aktizimit, duke marë fry me hund, e jo me gojë. Shumica e njerëzve marrin vesh frymarrje gabimisht, se bëjnë, do me thamë, aktivizojnë sistemin parasimpatik, që jonë në flight or fight response, ose përgjigja, agjituar dhe ikja dhe lufta. Do me thamë, gjithmonë jonë në stres, dhe të shikoj njerëz, fmi, gra, burra që marrë, kjo jonë në një gjendje stresi, dhe më thonë frymarrja, ullë stresin, me një fjalë rritë çdo gjë, balanson në sistemin që quhet trup, që është sistemi imunitar, sistemi digestiv, e tjera. Dhe fillojmë me demonstrimin si është një teknikë reale. Një moment me fjalë, ne kemë një organ që quhet, sikur këto, diafragma, dhe du të ashtimi në funksion. Ne kemë një pomë që quhet zemër, dhe dihet nga aspekti fizik, për qarkullimin e gjakut, për të ekzistuar, dhe nuk e përdorum diafragmen, ose lëm edhe organet që nuk të pa përdorë, organet që së përdorën degenerohen, dhe nuk jo në funksion. Me marjen fry, me anë të kësaj teknike, që është me unë, atër ne aktivizojmë diafragmen. Qëka do thëtë kjo? Marru me fry, sa ma thirë, tani ka teknika, merë frymë, thellë, aktivizon diagrafat, shkon poshtë, lëshojmë frymë marjen me gojë, numrojmë me mendje dhejnë 4-6, se problemi i frymarrjes është ne marrëm frymë shumë, 18-20 frymarrje në minutë, dhe kjo është ajo që thash përgjigja e trupit që është në stresë. Nëse marrëm 6-8 frymarrje, atëherë ne jemi duke marrë frymën në rregull. Do të thotë 8-6, si e bëjmë këtë? Presum, mund ta bëjmë 2 herë frymarrjen kështu. Sa është pauza? 4-6 me mendje 8, nëse mund varet duke ushtru, filloj me 4-6-8, tani unë i bëj 8, sa duone, se është ushtrim,
Dhe pastaj fillojmë me lëshue sa ma gjatë, derin 6-8, njësoj. Dhe më dhe, kur marrëm frimarëm oksigen, kur lëshujmë frimarën dioksid karboni, dhe aktivizojmë oksidin azotit e tjera, tjera. Dhe gjitha hormonet tjera jenë në balans. Kur te lëshojmë frimarën, pastaj presum njësoj 6-7-8 sekunda. Do më thotë, e lëjmë trupin pa oksigen, që do të thotë hipoksia. Hipoksi, fjalë latine, që do të thotë trupi pa oksigen. Trupi pa oksigen është në stres. Dhe stresi aktivizon pastaj, ky stres fizik, ta themi, aktivizon proteinet i kontroluar që quhen sirtoina, që është pjesë e jetgjatësisë, sirtoina 1 i 2. Ka njerëz që kur fillojnë të mësojnë teknikat e frymarrjes, në fillimet e tyre kanë marrje mend, nuk ndihen shumë rahat dhe friksohen. Friksohen se do të thotë ti ke marrë ke trupi reagon, tani un po duhet edhe ajo friga është lirim. Kur kemi frigë, e gjem sistemin e lirohme nga friga. Me ushtrime pastaj ikën friga. Friga nga fobje të ndryshme, me anë frymarrës rregullon, me anë meditimit, me terapi drite. Po, se trupi i përgjigjet, reagon, diçka tjetër ke fillu dhe tregon çka ka qenë e akumuluar në të trupi tregon historinë, trupi jonë është tregim. Ke qeni friguar, ai tregim do të lirohesh. Do më tha, me anë të këtyre teknikave, sa mund të lirohesh nga stresi, nga friga, nga... E qartë, sa zgjasin, ose sa duhet të zgjasin kjo teknik nga studimet në Stanford, nga shkencëtarët, thuhet 45 frymarrje të tilla. 45 të tilla. Tani unë i bëj disa herë në ditë, ka 50-100, se trupi mësohet, kur dal me ecma, me ecë, do shkojmë pastaj, atër unë filloj me frymarrje dhe është bërë refleksive, nuk mendoj, po fillon sistemi i frymarrje. Sa mendoj, se kur të marrëm frymë, do më dhe fokusi është e ne lirojmë stresin dhe jemë prezent në duke e... Lirojmë dhe mandje. Po, nuk analizojmë, nuk lirojmë opinionet të ndryshme. Mendje kritike, po mendje kreative. Ok. Teknikave të frymarrjes, apo mbas këtyre 45 frymarrjeve, nëse do të arrim t'i bëjmë të gjitha, cili është vazhdimi? Vazhdimi është meditimi. Mund dhe shtë e bëjsh meditimin, pastaj frymarrjen, se në meditim, unë tani ku ma rritë mas 25 vite përvoj në meditim, unë ku ma rritë që filloj me meditu, pastaj kjo procesi frymarrjen do vetë vetiu. Nuk ka nevoj më të ushtroj, është spontanitet nga meditimi, se gjendja meditative është ngritja e inteligencës, është vedije e lartë, kur bëhet ushtrim edhe ajo dhe ndodhë vetë vetiu, pa ndonjë përpjekje. Sikur me tha, njerëz të kur ju thonë meditoni, thonë shumë vështirë me meditu, shumë vështirë me ty konceptet që i kena kriju që e normale. Faktikisht, dhe gjë që pengon mirqenjen tonë, lumëturin tonë, nuk është normale, por ne e kena marë si normale. Me mendja normale është mendja në paqë me vetën, qeci që arrijet me meditim. Meditimi është gjendja mendjes pa mendime, dhe kur është gjendja mendjes pa mendime, trupi nuk plaket. Do më thotë, timeless mind, ageless body. Nëse e krijojmë një gjendje të tillë, një vedije të tillë, aktivizohet gjithë sistemi që posedojmë ne në trup, që është sistemi imunitar, që është sistemi digestativ, që është sistemi kardiovaskular, që është sistemi nervor e tjera, të gjitha jo në funksion me anë të meditimit, pa bë asgjë e me arrinë gjithë gjë. Sa minutat meditojmë dhe si të meditojmë? Le të themi ato ushtrimet për fillestarës. Kjo është pyetje shumë me rëndësi, si sa minuta të gjithë shkencëtarë që merren meditim, thonë 20 minuta, pastaj unë bëj 2 orë, 3 orë, varësisht nga gjendje ime, kërë këmë thyko kërdoke në këmë bëhë 10 orë në dite, kërë këmë qenë të di pak qohë, pra në goa këna meditu 10 orë, ato që e thash koha nuk ka. Koha fillon kur filloj me mendune. Në gjumë të thejlë ku është koha. Në dhe në prandej,
këto, dhe teorita Einsteinit, to, koha është relative, koha në varet ne si prodhon fiziologia e jonë. Nëse jemi stres, një minutë të ndryshe. Nëse jemi gjendje dashurie të meditative, koha ndalet. Nuk ka koha. Si shton poetët në njerë, kur janë koha nuk ndalet, koha fillon, kur jemi keq, kur jemi në stres, koha fillon edhe ora biologike fillon ndryshe me ra. Ta mësojmë sekretin. Për sekreti, karika, për filastar, po, durt mund t'jen në këtë pozicion, kështu se varet ku dënë milja për ceremoni, për fokus. Tek mas pari meditimi, gjithë kush që ta të fokus, s'ka lidhe me fokus, nuk do të fokusohme në asgjë. Me mendja dhe fokusin dy ngjarje tjera. Në frymarrje, ato që folim, na man gjallë, edhe mbyll syt, mund të përdosh teknikën frymarrja, si futet frymarrja dhe si del. Iku, bëhet ushtrim, mas dy jave, tri jave, nuk duhet me analizu fillestar, kur do futet meditim, nuk është qartë. Ti e kryn ceremonin dhe tjerat i len të ndodhin. Dë mantra. Dhe ka ajo mindfulness për me qetësue që une nuk e përdori, është tregim të bërë këto numëro 1, 2, 3, është lodhje, nuk është gjendje. E vedis lartë se qëllimi i meditimit transcendental, këto që une praktikoj, është prej vedijes gjumë e zgjim, tani jemi të mendojmë që jemi të zgjuar, është vedije e ultë. Me anë të meditimit arrijet vedija transcendentale, pastaj vedija kozmike, pastaj vedija Zotit, to i ka dhe Maharishi, pastaj e unifikuar. Kur gjithë shka në univers bëhet një, pastaj kur duke përjetu këtë gjendje, këtë vedije, ne masit të zgjo, masit dalim për kësaj gjendje, që i shumë medituse, atëre ne mendojmë ndryshe. Flasëm ndryshe, veprojmë ndryshe, ndrojmë shprehi tona dhe bëjmë gjithçka që është mirë për trupin tim, për mendjen time, për shpirtin tim dhe për të tjerë. Mund të bëjmë zbashku. Marëm frymë me hunë dhe qesëm prapë. Dhe kjo mund të vazhdon 20 minuta, pastaj humbet aja. Ikën aja. Ikën aja. Ikën aja se jemi pa asgjë. Nëse ne bëjmë A, bëjmë diçka. Edhe kur bëjmë, edhe që del nga një nivel tjetër energjetik, por kur humbet aja, kush mbetet? Mbetet ajo kush jemi ne. I mbaruam teknikat e frymarrjes. Mbaruam meditimin. Ta. Hapi i radhës është terapia e dritës. Dalim jashtë në botë. Po, dalim drejt për demonstruar mos flasum në mure. Dhe do ta bëjmë terapinë e dritës në zemër të natyrës. Po, në zemër të natyrës, në zemër të Kosovës. Në zemër të Malit. Që sot jemi bashku. Ikim në botë. Do dalim me demonstrue si bëhet një terapi drite. Që kur thëmë terapi... Dritën e kemi? Po, dritën në ka dhe Zoti, Univerzi, dilin nuk e kena bërna. Do më dhe të gjitha këto, që ashtë me rëndësi nuk kushtojnë asgjë. Dhe ne ndo njërës jemi të vedisën që i kemi. Asë nuk jemi, përshka këtë vedijës, pa ndë veda të thotë, që ka shëndeti o shkallë e vedijës. Tani, demonstrimi. Demonstrimi mund të kesh një ambient ku ka dritë, si të zgjohesh, me rëndësi është ora. Deri në ora 9:30 është intensiteti që matet me lux i infrared, e rrezeve të kuqa infra, ky spektër është më i miri deri në ora 9:30. Deri në orën 9:30. Në 9:30. Dhe çka? Del këtu o mund të levish ose shiqo. Unë tash e kam ushtruar duke shiqur diellin.
dhe rriti në nivelin mitokondria, që janë çeliz, bakterie, të them gjallësa për të prodhuar energji, dhe kur prodhon energji ti ndihesh mirë normalisht dhe rrit melatoninën për të A mbështetemi te këto gurë me tyrim diellit përballë? Do më dha pozicionin e zgjedhëm ne, me rëndësi që të ketë. Nëse ka gjelbrim, tani studimet e fundit tregojnë, këto rreze dielli, këto infrared, nëse kalojnë mes gjyres së jeshile, barit, atëherë efekti është shumë më i madh. Amplifikohet efekti. Po amplifikohet, rritet në mënyrë eksponenciale melatonina duke reflektue nga fruktoz pemët të ndryshme, nga ngjyrat të ndryshme. Do me tha, po dalim shëtitje, zgjidhet ambientet ku ka ma shumë pemë, ku ka ma shumë gjelbrim, ose jeshile, uj, për të rritë. Është i rëndësishëm, e shton... Absolut, tani, ky uj, ky lum, kryon vibrime, om, po në nivelin tjetër, këto, thot, dikush, thot, zhurëm, kjo është muzika, që ka kryu natyra, dhe kjo muzikë, është e pazavendësueshme për qetësi, mund të krijojë gjendje meditative. Sa duhet të rrim në light therapy? Në light therapy deri në 15 minuta minimum nëse ti me fokus që ta shikosh për shembull, nëse ke pengesa me shikudillin, mjafton të shikosh diku atje në hapësirë dhe si duhet të jenë gjithmonë të hapur apo mund të ekspozohesh edhe me shikudillin. Po, unë për shembull duke ushtruja nuk bëj këto mbyllje hapje. Varet sikur meditimi është ushtrim. Por dalja në natyrë, dalja në dritë, se drita është e fikë me këtë kohë është shumë e rëndësishme. Shumë shkallë, profesor. Po, shkallë. Ka nevoj akoma për stërvitje mbas gjithë këtyre shkallëve? Po, është një studim ose plot studime. Ku jetojnë njerëz më shumë ti? Jetë gjatësi, edhe marë për shembull Sardenia, në një fshat ku njerëz kanë shumë shkallë. Dhe unë ku jetoj, për fat, në kohë dërdili, kej shkallë ka, edhe këtu, kjo ideja përveç bukurisë, ka qenë shkallë se 3 minuta, në gjitje shkallë është 10 minuta eqje. Punimet shkencore, vjetë, si vjetë, e në tarmen jënë fokusue se ne kena ushqim të bolshëm, edhe ajo është një problem. Por, ato që thash të Zotin, a ka dhe këtë trup. Si e përdorë ne është shumë e rëndësinë. Trupi, pesha jonë, ngritja e shkallëve, nuk ka nevoj se cili ti ketë këto instrumente për të leviz trupin. Qëllime me leviz, me ngrit pesha. Dhe këtu prapë kryoj një stres fizik, të kontroluar, të menagjuar, dhe në gjendje të stresit fizik, atëherë ca hormone rriten, ca zbuglohet, vjen balans, dhe ajo që është me rëndësi, rritet një molekul që quhet NAD, nikotinamid, që është komunikon, si enzim komunikon me gjenet, që thash jenë 7, prap 7 për jetë gjatësi. Sirtuin, që thot Silent Information Recovery. Në me dhe, duke përdor ne këto instrumente, këj instrument ka 25 operacione, që në një ven i kje të gjitha këto, pa i demonstru për kam, për tru, për koka. Për të vendosur në lëvizje, dhe në ato stresin e kontroluar? Dhe për të pastrue mitokondria. Në me dhe, ngritja peshave, nuk shko më vetëm në nivelin molekulare muskuj, për të përdorë glukogenin që është akumuluar glukoza në muskuj dhe milqi, por shkon edhe nivellit mitokondri, ato që të pastrohen e tjera për të rritë nivellin energjetik. Sa minuta në ditë? Tani ka plot punime shkencore. Në punimet e fundit shkencore, ama mirë që kojmë 2 orë në gjima 1 orë, e të stresojnë trupin, del që nuk është mirë. Po, ma mirë të ndajmë, ato shujte që për para kanë thonë mjek 5 herë në ditë, ishte në krejt gabim, kurse për këto vlenë ajo shujte që ma miro 10 minuta, 15 i bëjsh një herë, trupi pushon, mas 2-3 ore, prap levizje, mas 3 ore, sa dhe më tha frekvenca të shkurta. Frekvenca të shkurta dhe të shpeshta. Të shpeshta. Kjo është ma mirë, sikur me, ose dalja në natyrë, a ma mirë me dalë 2 orë me ecë, apo 3 herë në dite, ma mirë 3 herë në dite, ka 15 minuta, hanë 3.
Okej, prap shkall. Prap shkall, edhe kjo. Sa shkall kanë gjithë shtëpia? Jo, me thot drejtë, nuk e lodhi vetëm me numra, me logjikën. Ka ndodhur shkall. I bën në meditim e sipër, pa mendim e shkallës. Tani, jemi përballë pishinës. Si aktivitet tjetër fizik për të majt këtë trup, këtë sistem, që do flasëm ma vonë, është edhe noti përditshëm, ta themi. Edhe notojnë 20 dhe një orë që në varët, dy herë ditë, një herë ditë në varët. Si, për natë dihet jo shumë i shëndetshëm për shkak frymarrës kështu ashtu. Mushkërit rritet kapaciteti, një studim mas Covidit kur është bërë, sa kanë njerëz kapacitetin e mushkërive, as jetë kanë, as jetë gjatësi kanë. Një ndër arsyet e rriti i kapacitetit të mushkërive është edhe noti. Përveç tjerë. Sa minuta not? E bëm për ditë apo varet? Kur, varet, kur jam në për hotele për ditë, kur jam, do më tha, kur jam në shtëpi, sigurisht po, këtu në Tiranë, për ditë. Për ditë. Sa minuta? Para ditë apo pas ditë? Tani ka 20 minuta, një orë që varet me kënë si, por kjo është ora. Po mas mirë ato që e thash minda. Me bërë 20 minuta, 30, edhe trupin të ndigjohet. Si të fillojsh mu lodh, atëre e ke kaluë atë masën. Trupin nuk ka nevoj për stres të tepruar. Nuk ka nevoj të sfilitet. Të sfilit, pashtu. Kalojmë pak të sauna? Po, saunat e kuadrë të stresit, edhe këtu po fillojna. Jemi te stresi që duhet i shkaktojmë në mënyrë të kontrolluar trupit. Pa. Që ai të jetë gjithkohës në alert, po jo të sfilitet. Absolutely. Përveç notit, unë kam parë që sauna është e preferuara juaj. Unë e bëj saunën këtu, ose ku do që ndodhë, më stëmë ku do që kam njatë, këtu kam sauna. Dhe tani po flasë edhe që ka bëj unë, edhe që ka thojnë punimet shkencore. 4 herë minimum, po t'i bëjsh njatë, ju ik 64% të gjitha vdekjeve të mundshme. Nga kanceri, nga... 4 herë në javë? Një, minimumi. Deri në 7 mund të bësh. 20... Por hapërsisht për ditë mund të fëtë dhe unë e bëj për ditë, kur jam në vende ku i kam këto saunë. Ndash të Tiranë, ndash të ndash... Sa minuta? Në qëfar pjesë të ditës? Unë e bëj 15, por rekomendime 20 minuta, 2 herë në ka 20, edhe pastaj stresi fillon me... ftoft, ujtë ngrat. Mbas saunës. Mbas saunës, për shembull, nëse bën nuk mund me qëndru 20 minuta pa ndërprerje, atëherë shkon futun ujtë ftoft. Ujtë ftoft, ujtë ngrat. Për të rritë dopaminën, edhe për të stresu prap, kollë, për të aktivizu sirtuinat 1, 2, 3, 4, 5, 7. Para ushtrimeve fizike apo pas ushtrimeve fizike? Para ngrënjes së mëngjesit apo pas ngrënjes së mëngjesit? Tani edhe kjo është një pyetje shkencore, do ta ndiqësh trupin si je komod. Ju si e bëni? Unë e bëj me kombinim, nga njerë i bëj ato, pastaj vinë saun, nga njerë zgjohem, pastaj dikur mas ditë ose në mramje, nuk kam do një orar. Me rëndësi është të bësh për ditë. Tani, e kemi mbyllu, le të themi, kapitullin e ritualeve të mëngjesit, i kemi mësuar se çfarë duhet bëjnë që në momentin e parë që zgjohen, teknikat e frymarrjes, meditimi, terapia e dritës, mënyra se si mund të ushtrohen me gjithë ushtrimet fizike, pishina, noti, edhe më pas sauna dhe dhoma e avullit. Unë them të kalojmë te kapitulli ushqimeve. Tani kapitulli dhe i suplementeve. Tani ka me që i kena bë, trupi jonë ka nevojë edhe për ushqim. Pavarotti. Po, Pavarotti jashtë, Pavarotti mrenda. Tani rim pak tek muzika, sepse jemi te kapitulli i ushqimit dhe një nga ushqimet më të rëndësishme për njeriu, nëse ne do ta konsiderojmë ushqim, është muzika. A mund të jetë ajo një terapi? Edhe muzika, edhe light, edhe gjithë ato në nivelin mikroskopik janë vibrime. Do të thotë që folëm për dritën, është vibrim dhe krijon ato që mos ti përsëri. Muzika është vibrim total ku integron shpirtin, mendjen, trupin dhe nuk ekziston më trupi, mendja,
Iko, mbetet shpirti. Do më tha, ushqim shpirtror mund t'jetë muzika. Zëri Pavarotit është zëri, inba thot, ka arë zëri Zotit mes Pavarotit. Dhe, më thot drejtën, unë kom pas aksident dhe kom digju Pavarotin me ortëra dhe me shëroj. Do më tha, zëri nuk është vetëm ato që mendojnë muzikë, po është vibrim në nivelin ma thellë subatomik për të shërue, për të lidh, ose ma mirë me thot për të rritë serotoninën, jo hormon knasie, por hormon lumturie. Dëgjon muzikë? Çfar muzikë dëgjon? Tërkohën. Tërkohën. Tërkohën jo me muzikë, duke më thonë edhe kur flaj nga njëherë nëse kam turbulenca, shoj muzikë dhe Pavarotti zëri i tij është vibrim. Zotron Pavarotti në këtë shtëpi. Po, në këtë shtëpi Pavarotti kallas, mos thom gruaja ime, por imba patjetër. Absolutisht edhe muzika pjesë e jetës sime. Mendja ime ka evoluar ose shpirti im prej Qitelia, Sharkia, tani vetëm muzikë klasike. Si ta integrojmë po, muzikën në ushqimin? Muzika, Nietzsche ka thonë, po më duket që jeta pa muzikë s'ka kuptim. Si mund ta integrojmë me ushqimin? Po, ulmi mund të jetë ceremoni para se të fillojmë me ngrërë, me gjendja medituese arrihet në antë muzikës, dëgjoj muzikë ose vazhdimisht muzikë, janë vibrime që kur infrared, rrezet e kuqe, nuk i shohim, po efektet i përjetojmë. Edhe këto nuk do të thotë të merrem me analiza kush po këndon, e ndigjon edhe ndodh ajo që ka thash. Do të thonë shumë mirë është para ushqimit, gjatë ushqimit dhe tërkohen muzikë. Dhe kur bëhet tërkohen muzikë, rumbje, këmë shkru në Facebook, kur muret dhe dyshejmë ja bëhet valzim dhe muret muzikë, atëre ne jem të integruar me universin, me Zotin. Kështë që ne do të flasim sot për ushqimin me Pavarotti në sfond. Po, tani, dhe kjo le të them, është tryeza më e shëndetshme dhe më shumë gjyrshe që kam parë. Po, faleminderit. Domethënë po, i kemi vendosur këtu në këtë tryezë të gjitha elementët që duhet i kemi pjesë jo, të jetës tonë më kryesoret. Shiqo, ushqimi ndahet ato që ne e quajmë ushqim në proteine, në karbohidrate dhe yndyrna. Kjo tavolin siguron që ne mos të smuhemi. Qëllimi ose shkalla e vedijes është parandalimi dhe menaxhimi që t'jemi të mirë, të kemë të shëndet të mirë qenë, vibrativ, që t'jetojmë sa ma gjatë e mundur, bi një qenë, po me një energji të një 30 vjeqari. Dhe në masi t'i kalium 100, 110, 130, të vdesum shpejt, jo t'i kalium 20. Jo me vuajtje. Me vuajtje. Tani, ne do t'i shpjegojmë të gjitha detajet dhe të gjithë ingredientët që janë në këtë tryez, po së pari, çfarë nuk ka në këtë tryez, çfarë përjashtonet emë Ramadani, çfarë duhet të përjashtojnë nga dieta ata që na ndjekin. Tani, në funksion të gjitha këtyre... Pra po pyetje madhe shkencore, a ma mirë të ushqehemi ato që na duhet, apo t'i largojmë ato që s'na duhen, të dyat janë me rëndësi. Por, me shkru matematikisht me tha, plus herë minus o gjithë minus. Çfarë mungon këtu? Çka? Dhe mungon këtu, nuk guxoni ta keni në shtëpi, nuk guxoni ta bleni, që quhen plehra shqip, ose junky food, që janë ushqime të përpunuara, të nënshtruara proceseve teknologjike që asgjë ushqyese nuk ka. Ka vetëm propagandë me ngjyrna të bukura, me paketime të bukura dhe mos i bleni dhe mos i futni. Prandaj, unë sot, ato që ka nuk janë të volin, nuk janë. Asë nuk do s'lafim për të bleni. Nuk guxoni të ushqeni fëmijët, sot për mos me hinë çdo detal gjingjuri kjo ujë kjo, i kom ekspozue në mënyrë që të kryj një borç moral. Ti marrim me dhaj njerëzve që dojnë me ru shëndetin, dhaj njerëzve që kanë gjendje metabolik, sindrom metabolik që diabeti, smundjet kardiovaskulare, smundjet mendore, smundjet digestive, në këtë të volin të gjithë sistemi që ne qujmë trup, që janë ato që thashe edhe njëherë, sistemi kardiovaskular, sistemi digestiv, sistemi imunitar, sistemi nervor, po të ushqim kështu, s'ka më doktor. I marim e rath, fillojmë nga proteinat.
Burimi proteinave po, në këtë tryes. Po, mund të fillojmë nga, okej. Okay, fillojmë nga proteina. Për shpytja. Me që ato ishin, është pytje dhe prap shkenë, se tani do flasëm pak shkenë. Pytja ma shkenësore, a guzojnë të marrum proteinen nga natyra shtazore? Po. Që janë peshku, mishi, e tjera, po. Apo proteinen nga natyra bimore, që është soja, që keni punime me shkencore dhe po të lexoni në vërtet, thotë mos merrni soja se merr kancer në gjii, por e vërteta tjetër, çfarë lloj soje, sikur çfarë lloj proteine. Soja ka izoflavonol, flavonoide, përveç tjera që është antikancer. Që, ta marrim sojan. Po, soja, kush don me jetu e shëndetshëm, nuk don me hangër të natyrës shtazore, atëherë zavencimi ka do i marrën proteinet. Dhe këtu janë grupi soja, fasule edhe thierza, të gjitha llojet e thierzave. Ose pastaj vin arra, fara, që kanë proteine, që kanë yndyrna të dobishme. Dhe mund kërpudha. Kërpudha, do me thënë proteinat i kemi të shëndetshme. Përbërs. Të peshku, tek mishi, po, tek soja. To janë burime, pastaj vin qumshti, djathrat, që unë përdori vetëm qumsht dhije, po më përdori edhe qumsht ljope, po jo si qumsht, për shkak të laktozave dhe proteineve, për shembu, po të mërë një, po e përseriti, për satën herë, po të mjë e ushqeni vetën, ose të tjerë, ose fëmijën, me qumsht ljope, atër ka një protein që quhet sesinje, që aktivizon gjenet për kancer. Mirë, i marim me radhë, kur flasim për mishin dhe për peshkun, çfarë mishi dhe çfarë peshkun? Po, pyetja më e madhe shkencore, mos hani mish të kuq. Mos hani këto, mos hani këto. Më të kuq se ky, a di pse ngjyra kjo ka ardhur prej një si keci ose dhije që han në Brezovic, han jo vetëm bar, han dushë, han atleta dhe kur bërët analizat, sot kimia ka ritmi, po qka ka këtu? Delci ka 250 antioksidant. Për shkak se ka marrë atje, ka hangër bari në natyr, dhe bakterjet në trup kanë këthyje kemikate. Do me thëmë të hamë mish... Të hamë mish, po jo keci? Ajo teoria i këmë mishit kuq. Mishi kuq ka një... Bistë më falë, pytja shkencore, pse mishi nuk guzon më hangër, është pak teori, ka në ardhën përfundim shkencëtar se aktivizon një rrugë në trupin ton, pathway, anglisht, që rritë mëtor, mëtor, që do të mechanistic target of rheumatin. Dhe qka është kjo? Kjo molekul signalizon rritje. Për këtë arsysë, sasia, burimi është shumë e rëndësi. Ose një komponent mishi ku që kanë Cleveland, kanë orë shkenstar, më rëpërndim, më varësi shfar bakterje, po më varësi shfar bakterje, kena kryon një molekulter MTO, që është oksiduse dhe mund ka shkaktojnë probleme. Thani, këtu afer kam vajnë e ullirit. Po, kalën të kinë dyrë. Edhe nëse hani mish, të kush po themi, ma miro me zi, mënyra pregaditjes. Loj mishë, edhe mishë të kush... Edhe i qëtë një vaj u liri që neutralizon MTO, atë komponente mishë të kush, ose peshk, pa. Të zjerë dhe jo të bërë në zgarë. Në druhe në zgarë është mund tjetë kancer, mund tjetë, se ka ato që i thash komponente. Dhe hidhini vaj u liri. Dhe vaj u liri, se pastaj njëta klinikë që është një ndërmat më në botë, po të hidhë një vaj u liri mishit e neutralizon komponenten MTO. Mëlqi, ato që oksidon. Të brëndshme. Melqia, melqia, on edhe Pavarotit edhe vetë një herë, dy herë, një, për shkak të përveç krejt vitaminat, B kompleksin, nuk mund të mërë, i ke 12-6 që janë të domosdoshme për trupin e njerit, i ke në melqi. Peshku, cili është më i miri? Përveç... Peshku më i miri është, më i miri, më të mirë është salamon i egër, po jo këto që shitet në përshqipë. Jo i kultivuar. Është kancer. Iko, se s'kem kohë me, do me dha. Ju parsyja dhe kryesore, pse do të marrë peshk, është për shkak të dy acideve indoorore, shkurtimisht DHA edhe EPA. Njënë DHA i rrunë trurin, sistemi nërvor, për i përtrin sistemi nërvor dhe qilizat e trurit, dhe i kumë shumë herë okay. Smundjeve që është Alzheimer, Parkinson. Vim pak tek arorët, arra, këtu. Do me dha grupi... Braziliane. Në kushë përbasaj receptore, e din, janë arra...
brazilianë që kanë selenium, që është një antioksidant, po 3 katra 2 për fëmijë. Do të thonë njerëz që kanë diabet, 2 për fëmijë 3 katra në ditë për të rritur. Makadamia. Makadami është arra që natyra, universi ka dhënë raportet omega 6, omega 3, 1 me 1. Te kjo arra tjetër është 1.6 omega 6 është 6 herë prezent ma shumë se omega 3. Por, omega 6 është inflamuse. Në sasi caktume ne na duhet inflamacion, si kur të stresi, por jo me te pruet. E kuptoj. Që do të thotë sa gram të tila? Këto mund t'i ashtë 20 cukë. Këto mundesh? Po, 20 se omega 3 me omega 6 është balansume. Bajame të farat e tjera, kemi të kungullit, Sisam, ara kungli, ara lule di fara, sorry, fara lule di lule dili, dili për prostat, për antikancer, të gjithë ky sistem, e mbron sistemin imunitar, rrit sistemin imunitar, mbron sistemin kardiovaskular, sistemin nervor, do më krejt to çka po flasim. Fleksit ose faravelinit. Liri. Tani vim pak tek bishtajore, sojën e tham, po vim tek fasulet. Po fasulat edhe të gjithë njerëz që merren me jetgjatësi, po rekomandojnë këto që i keni në tovolin, do më tha fara li këto tjerzat? Tjerza, të kuqe fasule, dhe soja. Pyetja është përgatitja, prapse të mishit. Okay, si ti gatuan? Ti gatuen tër natën ujë për të hitë një komponent, një protein që jena mësu gluten, ka komponenta më e rrezikshme, lektin që i sponsor, i bën leaky gut ose zorra depërtueshme që fillojnë gjithasë. Poroze. Poroze. Poroze, bravo, depërtuese, ku fillon lufta mes bakterive që i kem zorë ku e kanë venin dhe kalojnë në gjak. Në gjak, pastaj fillon të bjen sistemi imunitar. Do me dhe këto duhet të mbahën tërnatën ujë dhe të gatuen në enë me presion. Pa. Për të shkatru lektin. Në zjarë të nga dalë. Kripa është... Himalaje. Këtu është Himalaje. Kam parë ka shumë loje kriprash. Po, ka kripe... Se të Himalajes dhe... Krip deti, për shembull. Kripa deti tani me që deti dhe oqeani është shumë i ndotur dhe gjuhen ti miliona tonelata plastik. Ne marrëm krypen e detis, po ne marrëm edhe një komponent plastike që është kancerogen. Prandej, e kom rekomandu në gjitha receptur, krypi Himalaje ka 80-90 minerale. Po, jod. Që ka mjaftushëm ka? Ka jod, po në sasi, përndej jodin unë e marrë, o suplement nga algët, kellis, për di shqip si thuet, ose jod suplement, ose ki jod ne për ushqime, ka edhe këpurdha, Po, edhe këpurdha, do me tha, jodi o suplement o kryp, që do të jetë nga burimi, nga burimi jo i oqeane, ku ka pollution, po themi deti Adriatik i jugut. Shohim, e folim pak vajin e ullirit, tek pjesa e yndyrnave, tek yndyrnat e mira, cilat yndyrna të përfshim në dietën tonë? Po fillojmë në gjithë recepturat e mia, se është një teori, kum qitë edhe mollën këtu, në të kaluën e këna ndigjue një moll e largojmë doktorët. O, një moll në ditë, keep the doctor, keep the doctor tane, away. Teoria e ime, që ka plot teori shkencore, punime shkencore, një avokatën dite. Një kokër një në ditë. Një dite që unë për ditë, 99% edhe unë edhe familja konsumojmë avokado me pak voj ulliri, se ka acide yndyrore që zgjasin jetën e njerit, dhe hudër, Udhër? Pak biberzi, piperina, që prapë është anti-inflamator, anti-kancer, edhe krip si mashije Himalaje. Krip Himalaje. Vim tek perimet dhe domatet edhe kastravecat, kastraveca, salata jeshile. Tali këtu, në Brezovic, me thot drejte, nuk u mujtë me sigurue, po në recepturën time edhe për COVID është brokoli dominant, grupi i lakrave, përshka këtë një komponente sulforofin, Lakra e kuqe është më antioksidant, pastaj do flasëm, ja ku e ke turshi, pastaj lule lakër, pastaj brokoli, thash, edhe lakrat. Të zjera, grup, të zjera te, pak, apo të gjalla? Te, kjo është pyetje, njësoj shumë e rëndësishme, me brokoli, ma mirë është e gjallë, me vaj ulliri gjithmonë, me kryp Himalaje, edhe lule, këto të gjitha, përshka këty një komponente sulforofin,
e që është institut që, të mos shkatrohet. 25 vjet kanë punu në Job Hopkins për me zbulu që ka ka broglet dhe ullë që ka një sulforofin, mund ta merë një suplement në munges të këtyre. Por pse jo në mënyrë naturale? Mi por në naturale tani. Pe 20.000 loje frut, perimesh, 20.000. Pyetja është sa përqind ne i sigurojmë kalorin nga këto. Del 5-10%, 90% mështë të tregoj qëfar. Pra ndej, mas mirë ti me ushqy kur të ullenin e trujes, me për sarzavate të bëni ylberin, gjyra ylberit. Të njitha gjyra që janë karota, që janë domata. Sho turshi. Turshi tani. I kemi që nga karota, specat. Domate, specat. Panxhar shiqeri. Dhe ne kur të ushqemi do të mendojmë me çka i ushqim bakteriet tona. Dhe bakteriet tona për të mirëmbajt trupin ton dhe shëndetin mjik, gjitha këtyne smundjeve kronike që janë diabeti, që është kanceri, që janë smundjet kardiovaskulare, që janë smundjet mentale, janë me fibra. Me fibra? Fibra që janë karbohidrate, që dojnë treçme, dojnë pa treçme. Ato që janë pa treçme i ushim, ato që janë treçme dalin i gjak dhe na mbrojnë neve. Dhe një ndër artikujt kryesor janë gjërat e fermentuara. Pastaj të gjitha ato që i tham kanë fibra për t'i ushqyer bakteriet. Unë e pi një litër çaj timin në mëngjes filloj. Një litër. Një litër në mëngjes. Përdit ja, kjo është çaji. Dhe qes, ne një litër ubi, për shemb, ja këtu, qes gjingjur, po flasëm, ja këtu e ke këtë kombinim, qaj, qaj të gjelbër, ose jeshil, hibiskus, tumerik, biberzi për të absorbu e kukëmina, komponent në tumerik, do të pa tjetër peperina, që është në biberin e zi, dhe pastaj hibiskus tash, dhe qajnë që tani këtë vit, një vit për ndodhë, përshka një rastit që antikancer, e kam zbuluar këtë, bakuit, grungë, bak, që rritet në Himalaje. Black tartari bakuit. Va, që rritet në Himalaje, dhe përdori si antikancer, antidepresiv për gjumin. Tani, pi një litër në mëngjes. Po, një litër. Me këtë përzirje, me këtë përzirje, kushtoj edhe, sot ishtova edhe, kokra karamfilja, e thot karamfil, Karafili, po. Karafili, dhe këto i do 3-4 minuta, pas të 10 minuta të qëcohet, të zbutët, dhe këtë qaj e pi, është antidepresiv, krejtë këtë sistem që po flasëm për sistemin që e qënë trup, e përmbush, i përmbush këto detyra po, këtë qaj. Detyra. Tani, kalion për e këtyr, them, po kalion të frutet. Vim të frutat, frutet, po, kemi frutat. Frutat, ja. Ne themi maqe. Fruta, sa më shumë fruta perime, e, po tani, qfar frutash? Ju pëm provokoni atë shumë me këtë inteligencën e juaj, që sa më shumë py, fruta ka qenë teoria me gabuar mjekësi. Pse? Një, kanë qenë sa më pak yndyrna, që ishte, më stomat fjallën e ramë, po pa më mirë me tha gabimi, ma kriminale. Kriminale, ose për trupin ton, në thanë mjekët, ose kjo mjekësi pa yndyrna. Nuk ne të regunë cilat yndyrna. Vaj u lirit, ato va avokado, këto vajrat, ja, edhe nga nëse ka hongër ljopa, të lyru për para, ose butter, që shtohet shqipë, gjalt. Po, gjalt, këto jënë yndyrna që trupi. Po, maj mirë, është vaj u lirit, për shkak, të polifinëm, për shkak antioksidantëve dhe kjo një ndyra. Por, ajo teoria 5 herë që unë e këmë përdoj shumë vite për para nga erva 5 herë frute, ishte gabim. Sepse, fjalla frut du me tha ka një komponent që quhet fruktos, që është sheqer. Sheqeri si komponent i ka dy, glukos, fruktos. Fruktoza shumë ma helmuse, ma inflamuse, dhe bën jamos milqin nëse hajmë e sidomos fruktoz lëngje nga frutet. Tani, teoria e ime, edhe qka unë e propozoj, nuk është më pyetje si të mishi, pyetja është çfarë frute? Që kanë mas pak të fruktoz, dhe kanë antioksidant, dhe kanë fotokimikate, qinda, mija, dhe pyetja është, po pse jemi kaq shëndetshëm dhe përgjigjja është kjo.
Ne Boronica. Këto e në Boronica. Po, kurse një Boronica, kemi fjallin për Boronica të Egra. Ba, Egra, Mali, si për Salamonin. Këto jonë Lule Shtrydhe, në Shqipëri, nëse Dreza, Tegra, edhe këto të Malit. Dhe tani për Zarzavatin, për gjithësi. Këto jenë frute, këto për shembul edhe këto, që është e shega, për shkak edhe këto i ushqin ato bakterit, dhe një bakterit që po ushqehet kjo dhe është antikancer, është akromacia. Akromacien po ta ushqesh je antikancer. Tani, pytja shkencore prap është, pse këto frute jenë matë mira se e moda? Pytja përgjigja është kjo. Ku jetojnë tonë, qëfar kushte, dhe pse këto jenë të shëndetshme, si zarzavatët vlen edhe për frute. Nëse këto rriten në ambient stresi, kush është stresi për këto? Temperatura, e, fos, po jo po temperatura, presioni, tensioni, du me thonë, krejt këto, krijojnë mekanizma gjenit që i kanë për të mbrojt vetën. Dhe për të mbrojt kjo... Fruta mbijetese janë po, këto. Po, këto fruta mbijetese kanë linë në kushte shumë të acarushme, shumë sfiduse të natyres, dili lartë, temperaturat lartë, ose të ftofta. Dhe këto kanë kriju substanca për të mbrojt vetën që në fitokemikate... Që në duen dhe ne po për pastaj, një dhe motive. Po ti marrum ne këto... Për bërës, neve në mbrojnë, për arsysë se këto nuk kanë doktor, këto nuk kanë mujtë me ikë, nuk kanë vedi, oh, dili lartë 20 gradë dhe ikë, ose smuhëm si ne dhe shko të doktori. Këto dashtë me kriju mekanizma, ose fotokimikate, ose antioksidant, për të mbrojt vetën dhe për mbjetu dhe po t'i fusëm ne, i marrëm gjitha beneficionet që këto të nëmbrojnë. Vim të pastaj unë si hetem më Ramadani pi për veti, marrë suplemente. Ka të ori... Të gjitha këto suplemente i me? Unë marrë dhe ma shumë nga njerë, po këto që kam qëllu më Brezovic. Okay. Du me tha, suplemente që unë i kom rekomandu edhe gjatë Covidit, janë magnezium, që i më kishka lua fati, pastaj një suplement sidomos të njerë që nuk ushqen me proteinet shtazore, është suplementi ma i rëndësishëm që mund të marrum, është omega 3, që është anti-inflamator. Që e marim në përmjet këti vajtë, tani, nëse nuk kena në ushqim me chia seed, flax seed, po jenë problemi absorbimit, atëre nëse sajmë 2-3 herë në javë peshk, ato që mos ti përsëri që farë më pesh, atëre mersu suplement kjo, liver, pa. Po, oil. Oil, që është omega 3, e që ka dy aminacide DHA edhe EPA. Okay. Mbron sistemin kardiovaskular dhe sistemin nervor. Pastaj, tumerikun e thamë, të TMC është një suplement që ka një grup metalik, metilik, që une e kombinoj me NMN për zgjat jetësatsie. Do me tha NMN që është formë e vitaminës B3. Do me thonë, ne kemi të më gën që është DNA Health and Liver Support edhe në më nën, 500 gram shë kjo 500 gram shë sa të tila në ditë? Po, une i marë 1000 mg. Tani, për me sqaru për nëse doni me ru shëndetin. Shëndetin du dy ose një paradim. Rune ose një fjali, rune melqin dhe ushqeni bakterje. Do me tha, krejt këto, suplemente këto, ajo që po flasëm edhe ajo, është me ru melqin dhe me ru mikrobiom ato bakterje triliona. Glicin. Glicina është një aminacit që unë e marë me nac, nac është natil cestin, cestin që është prapë një antioksidant. Shafrani është bima me shtrejtve me antioksidant për teoritë e reja, mbrojnë trurin, ndihmojnë për gjumin, antikancer. Ashwagandha 2500 vjet në Indi, është antikancer, antiinflamus. Të gjithë sistemi ka një emrus të përbashkë, ne duhet të ullëm inflamacionin trup. Potasium. Potasium. Unë kam për shembull mungesë të potasiumit, ndoshta një gjen, dhe marë si suplement, po jo 99 mg që është rekomendohet nga njerë 400 mg. Berberina, të gjithë njerë që kanë diabet, për mësë me marë metformin, se ka teoria metformini është antikancer kjo i vetëmi, medikament që tani këta njerë që merë me tjetë gjatësi, merët me metformin, une në vend me të formini që është sintetik, berberin, bim. Që është naturale. Naturale, okay. Bim. Qëfar është paskordim? Kjo është atësi, këto e qita me qëllim,
që mu më ka shpëtuar jetën gjatë Covidit, shumë njerëz që i kom trajtuar për kancer, është vitamina C intravenoz. Do me thënë, kjo është vitamin C intravenoz. Në një paket jemi 7.5 gram, rekomandimet bot jënë 200-300 mg maksimumi, unë për veti, kur kam kësi gjendje Covidi ose virusale, atëre marë 28-4 gram njerëzve me kancer, 20 gram, 25, venos. Edhe këto do të bëj publike një ditë ose një liber. Kemi thënë, ka shumë gjëra, shpresoj shumë, jam e sigurt, po shpresoj që të gjithë ata që do të ndjekin këtë program, por edhe programin paraardhës me ju, do i kenë marrë. Për ujë, ujë së këna folë. Ujë, po! Tja, kjo fletë ma shumë, dipini ujë. Faleminderit shumë, profesorët e mi. Ishte knaci, faleminderit emisionit tuaj dhe faleminderit të gjithë atyune që i shikojnë dhe një farë loj borqi për kry me këtë të vëllinë. E kemi mbajtur fjallën, për t'ju sjell me detaje të gjitha ato shpjegime që Etem Ramadani, si një mik i enigmat e Hipokratit, i ka thënë në kohë edhe së fundmi, edhe në emisionin para ardhës. Në këtë program, që ishte krejtësisht special, i keni marrë të gjitha me shembuj edhe të shpjeguara edhe vizualisht. Minuta kofshim të shtunën tjetër.